Në fshatin Kshish në afërsi të Mitrovicës, ku ishim, vizituam Florentina Ramën. Florentina që e vogël filloi të merret me vizatime të ndryshme, punë të cilën vazhdon ta bëj edhe sot. Por kreativitetin e saj është duke shpalosur edhe në mënyra të tjera. Është 21 vjeçare dhe studion dizajnin grafik. Një prej punëve që ka filluar ta bëj nga prilli këtij viti janë punimet e ndryshme të aksesorëve, me të cilën po kënaqet shumë ku po kalon orë të tëra duke i punuar ato. Këto janë disa nga unazat të cilat Florentina i ka bërë. Një e tillë kushton 3 deri në 4 euro. Gjithashtu, ajo punon edhe gjafore të ndryshme në të cilat ka përdorur materialet të ndryshme, si fino, guri e plastik. Ajo ka sjell edhe vath me figura mjaft interesante, e një ndërto janë pizza, hamburgeri dhe shumë të tjera. E kur jemi tek aksesorët, Florentina nuk hezitoi që t'na e demonstronte një. Tongo një jam Tina, sot për koha vizionin ko me bu një qaforet, punume me dorë, one për ndryshe punaj bijeterit përgjësit, të punume me dorë, fillim e shdojt me skicu, edhe pasaj me fillu punën. Për sa të kom vendos me ma një formë, diçka pak ma interesant, jo me kanë si se kanë shme. Pasi që tash e kemi edhe sezonën në vjeshtës, vendosa me bo formën e gjithës, me disa dekorime, që më në më ndru edhe mas punës, zdo me thonë që dhëtë me kanë gjithë qysh që shto. Okej. E që të arrihet deri tek përfundimi i qaforës, ajo duhet të piqet në furë për disa minuta. Tash gjethjave që pjek, tash javnojna edhe qaforën ose lidhësën, që fare dojna na, varet edhe prej porosis, edhe mënen me vazhdu. Tani ka punë vetëm edhe 2-3 minuta dhe ajo është e gatshme për ta vendosur. Këto janë disa nga ilustrimet që i ka punuar Florentina. Ajo me ilustrime ka filluar të merrej që në fëmijëri, ku kjo të cilën as vetë nuk e mban mend. Audio Jungle.
Për këto edhe shumë punime të tjera, ajo është shpërblyer me mirënjohje të ndryshme. Ateljes dollop në kopshtin e shtëpisë ku edhe jeton Florentina. Në kopshtin e shtëpisë së saj hasim edhe disa objekte që e bëjnë më të këndshëm këtë vend. Këto punime që po i shihni nuk i ka punuar Florentina. Këto janë punuar nga i ati i saj. E kur jemi në kopsht, ne vendosim që minutat e fundit t'i kalonim aty, sepse kishim ende gjëra që t'i shpalosnim për Florentinën. Përveç bijuterive që i punoj, që i keni po me fimo, me materialet të ndryshme, unë e punoj gjithashtu kartulina dhe për shembull sikur kipin punim këto. Kjo kome ka një dhurat për shoqen tem, janë dy figura, po duke një arsi kukla, po masi që të përpunohet me paloma, në gjithë, kjo kome ardejt e përfundimi. Shpresaj që ma shpejt kome ja kry shoqes tem. Gjithashtu punoj kartulina, bëj me materialet ndryshme edhe me forma ndryshme. Njona prej ty më vësh kja, që kër bot ora e caktume, për shembull e përësit klientin ora 2, ora 3, ora 4, edhe kjo mundet mu hapë. Në qëfësa është në tjetërën orë, kjo nuk mundet mu hapë, pra e ka orën e caktume kër hape, edhe pastaj e praturime. Ajo ja kishte përgaditur një kartolin interesante edhe babaj të saj. U ka një herë dhurat për babin tem, edhe kjo është lëvise. Këtu këmë përdorë ma shumë flamaster edhe ngjyra drurit. Gjithashtu kartoni. Edhe këtu i punoj si pas porosis. Por, Florentina kishte menduar edhe për ne. Këto ishin disa prej punimeve të mia, shpresoj se ju kam pëlqy. Gjithashtu nuk e kam arru edhe këtë vend, e cila para disa ditëve e ka pas ditëlindje. Unë e kam bërë një dhuratë vogël për këtë vend. Shpresoj që po ju pëlqen. Urime ditëlindja këtë vend. Këtë dhuratë të bukur, ajo e ka punuar për 3 ditë. Faleminderit.